Si përmarja në skenarin e ri të makrorajonit Adriatikion, politikat e reja të zhvillimit të SME-ve dhe faktorët kontekstual, ishte kjo tema edicionit të 15 i forumit të dhomave të tregtisë Adriatikion, i zhvilluar në qytetin e Durrësit. Në këtë ngjarje ndërkombëtare morën pjesë rreth 40 dhoma tregtie nga 8 vendet e pellgut Adriatiku dhe Jonit, si Italia, Slovenia, Greqia, Kroacia, Malizi, Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina dhe Serbia. Gjithashtu morën pjesë autoritetet e larta europiane, drejtues qendror lokal të shtetit shqiptar, agjenci zhvillimi dhe përfaqësues të komunitetit të biznesit vendas të huaj. Kryetari i dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, Andrea Xhavara, u shpreh. Ky forum konsiderohet nga ne si një instrument mjaft efektiv dhe eficient për integrimin rajonal, si një hap i ndërmjetëm drejt integrimit evropian vendit tonë. Në bujqësi, ne kemi produkte të mira, madje dhe bio, por dendur nuk kemi kompani, si thonë amerikanët, që t'i komercializojmë ato. Ndërtimi i portit të peshkimit në Durrës duhet parë si një sfidë ideale për të ngritur aty një klaster të mirëfillt, i cili do të plotësohet më së miri edhe me investimin e një tregu peshkimi Mercato Itico në zonën që është parashikuar dhe në projekt. Cateringu i munguar për rreth 100 hotele të plazhit Durrës, që shpesh detyron dhe vetë menaxherin të shkojë deri në tregun fshatar për të bler fruta dhe perime, paradoks ky, është një fakt domethënës për nevojën e stimuleve të ri për krijimin e zinxhirëve të furnizimit. Zona e teknologjisë dhe zhvillimit ekonomik në spital mishëron thelbin e pozicionit geostrategjik të Durrësit në Shqipëri, por dhe të Shqipërisë në makrorajonin Adriatikion. Si pas Xhavarës, shfrytëzimi si në një klaster i kapaciteteve ekzistuese të forumit, bashkë me projekte të reja në kuadrë të strategjisë makrorajonit, do të jenë mbështetja më e mirë për NMV të operuese në pellgun Adriatikion. Ky event ndërkombëtar është shembulli i një veprimtarie që demonstron kontributin e sistemit të dhomave të tregtisë për zhvillimin e NVM-ve.